Hey, super fëmi, është koha juaj. E jani të dëgjojmë së bashku një histori të re, që do t'ju çojë në një vend ku do të takoheni me miqtë të rinj dhe ku ndodhen shumë aventura. Koshi i rrobave ishte shumë i rënd. E megjithatë, ashtu duke tërhequr, Inami e çoi deri tek lumi. E uli poshtë dhe e filloi të nxirrte rrobat e palara. I futi në ujë dhe e filloi të fërkonte mbi një gur të madh. Jam e bindur që ishte punë shumë e vështirë, por në xhungël nuk ishte lavatriçe, ndaj duhet i lanin rrobat me dorë. Lotët rrodhën në fytyrën e smerë të Inamit. E kishin rrahur keq përsëri. Inami hodhi vështrimin e saj në përfusha dhe e mendoi për kohën kur bimët e orizit ishin filiza të vegjël. Në atë kohë, të huajt erdhën në Indonezi dhe ndërtuan një kishë të vogël për druri aty pranë. Të gjithë mund të merrnin pjesë, shikova në për të qarat dhe dëgjova kur këndoheshin këngë të bukura. Pastaj hyra brenda dhe dëgjova një histori emocionuese për Jezusin dhe se si ai vdiq në kryq për ne. Vendosa ta ndjek atë dhe t'i jap jetën. Kur e thash prindërve të mi se isha lutur atij, ata u zemëruan shumë mua dhe më rrahën. Inami qante jo nga dhimbja e goditjeve, por për prindrit e saj. Zoti Jezus, lutem që edhe prindrit e mi të besojnë në ty, dhe të jetojnë për ty dhe të shkojnë në parajsë një ditë. Të lutem mos e lejo të humbasin. Inami e mori koshin e rrobave dhe u kthye në shtëpi. Pse je kaq i ngadalt? Shko nxito. Bëj orizin. Pasi hëngrën, Inamin e dënuan sërish. Por kur qetësia pllakoste shtëpinë, ajo dilte nga dritarja fshehurazi dhe vraponte nëpër barin e gjatë të xhunglës, drejt kishës së vogël. Inami nuk donte ta humbiste kurse si shërbesën e kishës. Këngët dhe vargjet biblike që mësonte atje i jepnin një guxim që nuk e kishte pasur kurrë më parë, por në shtëpi prindrit e prisin me shkop në dorë. Inami po kalonte një kohë të vështirë që nga momenti kur vendosi të jetonte për Jezusin. E rrihnin shpesh, megjithatë ajo vazhdonte t'i besonte Jezusit. Një ditë u sëmur rënd dhe ama thiri një magjistar në shtëpi. Magjistari përzjeu një pije dhe mërmëriti diçka me vete. Inami nuk donte ta pinte, por çfarë mund bënte? Në momentin që magjistari i dha gotën për ta pirë, e thiri nëna në kuzhinë. Më duhet të shkoj në kuzhinë, po më digjet orizi. Magjistari e ndoqi dhe Inami e hodhi pijen me shpejtësi nga dritarja. A do ta zbulonin ata vallë se çfarë bëri Inami? Për më shumë, ju ftoj të na ndiqni në radiodramën tonë të herës ardhshme. Super fëmijë, këtu përfunduan edhe minutat tona për sot. Mos harroni të na ndiqni nesër në të njëjtën orë. Këtë histori mund ta ndiqni edhe në kanalin tonë YouTube, Radio 7 Albania dhe në website radiovis7.net. Nëse ju pëlqeu historia, na shkruani në fëmijë@radiovis7.net.